TV Mitrovica, M.E. Televizioni Parship në rajonin e Mitrovicës. Vlezër e motra, e ju vlezër luftetar, e kam vështirë të shpresën gjenjë time dhe të sërgjetar. Nga se kur ju shoj, ju përgjara se po i shoke të sotë me gjithë të gjallë. Kjo me bënd të fort të krenare, njëherit me obligon që sikur të baba Shaban, Fali Hans e si përna mi për kra juve, të vazhdoj rrugën e nderit e të diris. Ju falenderoj që këti përvjeturit të juaj e tonin një pjesmavi jashtuat madhështin. Besarta e trimit Hamzi Ashari do të në recitoj një poezi të shkurtë. Në tem po gjoam bot në shqiptar, se këti vendi përditoj, po shtoj djeshka të qiqavikës, ju ton trimat e drenicës, ju ton drenicë e prekazi, ju po bon Adem Ashari, Shabaj Ashari me djetë të ti, po ju ton me sërbi, se sa i një hazo gjarë, me sërbi bot për bot, dhe i hazës po i hazë, nuk rritë të kuma njërë. Për ty basa Adem, për ty ushtria shirimtare. Donë këta shej kër ljuta kur sundar. Për liri e me me dhej. Për ty gjithë jetën e javim, në më sërbis jetojmë do të ne. Oj drenisë në besë të zotit. Për liri në plasë barotit. Për të lindur lullet reja, vëdesin, lindin e përbeteja. A zëmbejta prap në malë ka dal. Mjerë gjaksor, mjerë për ju trastar. Shosa e zemi prap në të treva, po luftom për miu dhe gjeva. Si shqipon janë luft me visha, radës morë dhe kim berisha. Me gjokës hapur gjyre si del para, këtë vdise, ki bedrishala. On nga dal, ju korë vazëzri, nuk është netë me hyna bri. Për pavë djekë shkrepa dhe mali, për pavë rabar dhe gjemojle. Lapë se liver i lanë gjaku, ratë është morë vesel dhe maku. Dua du des, si Adem Ashari, ti riporta prim hajdari. Për pavdekje u paru të tonë, gjakun e mujë s'ka në të farë. Jo s'ta farë gjakun e beqës, do t'i dalim zotëve të vetës. Mujë të rimi prim kolonës, i reshton në balë Kosovës. Muja veqa në një bong, sot ata u këthyën vetë në kong. Me të lidhen shumë kthesa e fitore të këti popullet. Në përvitorin e luftës e prekazit, kundër forcave pushtuese serbe dhe të rënjës heroike të tij, të Hamzës dhe të dëshmorëve të tjerë, në prekaz të ullet mbajtë manifestimi qendror të përkujtimuar i ushtarëve e provërve dhe qytetarët e dërmicëve të mbarë Kosovës. Aty ishte edhe komandant i përgjithshëm i Universitetit Sërbin Arsenimi, zëdhënësi i shtabit i përgjithshëm me Fit Kasiqi, komandant i zonës operative të Dërmicës, të Llapit dhe të Shalës, që dhe shumë bashkë deputat të Adem Ashariut, antarët e familjes së tij dhe qytetarët nga mbarë Kosova. Pjesëmarrja masive e tyre dëshmon se populli ynë çmon kontributin e Adem Ashariut në formimin dhe organizimin e ushtrisë shirimtare të Kosovës. Ai është bërë simboli i luftës sonë për liri. Aja është gjallë, jeton për herë në zemët e gjdo ushtari të gjdo shqiptari. Vlezër e motra të nderuar, të dashur dhe shumë të respektuar ushtar dhe prorë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. U bëm një rrit nga lufta e përgjatshme por e lavdishme e prekazit. U bën një vit
nga rënja heroike e njësëmëtarit dhe komandantit legendar të ushtërisë krijimtare të Kosovës, Adem Jashari, e vllaut dhe e bashkëqytetarit të tij Hamdës. Dhe ne jemi tubuar për të përkujtuar komandantin ton, për të përkujtuar Hamdën, për të përkujtuar 20 antarët e familjes të tyre dhe të 28 bashkëqytetarëve të tjerë që ranë në këtë luft nga plumbat dhe fika e pushtuosit barbarë sërbë. Të nderuar pjesëmarrës, në shenjë ndërimi për komandantin ton legendar dhe gjithë ata që ranë në këtë luft dhe në luftën ton dhe dërisotme, juftoj për një minut heshtje. Shfrytëzoj këtë rast që përshëndes në emër të shtopit të zonës operative të Drenicës e veçanërisht përshëndes dhe edhe një herë ngushëlloj të gjithë familjet e të rëndëve në luftën tonë shqiptare. Të nderuar gjithëpas, jemi tubuar sot këtu për të dëshmuar edhe një herë para të gjallëve dhe para atyre që ranë heroikisht se ushtria shqiptare e Kosovës nuk do të lëgjet gjak humbur. Ata që ranë për lirinë a Zeus nuk kemi rrugë tjetër posë rrugën e lirisë. Se nga të asoj komandantin unë legendarë. Vetëm gjiria dhe të qëtonëte komandantin dhe Hamzën, dhe të qëtonëte Bat Qabanin, Bat Hamitin dhe Dajnë Osman. Vetëm gjiria dhe të qenë përnverën vivarët e djerinës 7 vjeqë. Djerimit, kushtimit, patimes, i bëdhes, besimit, atvetës dhe atullahut e vogës. Vetëm gjiria do të shëron të pjakët a zëvë. Dhe vetë a ju e të tonë me vend të kuptoj se Kosovë është bashkuar rrët ushtrisë tonë dhe kështu shijet se që ndonë edhe fojtë armëtrisë një ndarë e Kosovës. Të me ljusë dhe komandanti se cilës ishte Adem Jasharin dhe në të tjerët ishën vetëm ushtarës të ti. Thua që ata që ndërojnë do të ndërojnë. Ata që kujtojnë të tjerët atë vetë nuk dhe të ndeshën të haruar. Dhe në këtë rast, kujtimin për komandantin tonë legendar Adem Jasharin, për Hamzën, për Batën Shaban, për Batën Hamit dhe për Dajnë Osman, do të jeti për jetëshëm. Amanetet e tyre i kemi bëqë t'i qojmë në randë. Nuk kemi ndërmend të heqim do nga rruga e lirisë. Gjithë një dhe të jemi të gashëm të bashkëpunojmë me ata që i donë të mirë i kombit dhe atëvejt. Me luftën tonë dhe drejtë. Kemi vituar edhe për kërarin ndërkombëtare dhe në këtë drejtim do të bashkëpunojmë edhe më shumë nga ata gjithat mekanizme ndërkombëtare që akutojnë dhe të jukën tonë dhe zjerën e qërtës tonë kombëtare. Për ushtrinë tonë shqiptare dhe të jetë e papranueshme zjera gjysmake dhe gjithçka që është në kundërshtim me qëllimin tonë përfundimtar lirinë dhe pamarsinë e Kosovës. Lavdi komandantit legjendar Adem Jasharit, Hamzës dhe atyre që ranë i jetën për atëvejt. Ju kujtohet e ditë 5, 6 e 7 marsit 1998, kur edhe Jasharit ishim në hekur tanksa, kur se gjoj gjenë pos krisma gubullima raketa që topash, kur të ekshëm di gjoj zani e këngës se Ademit në refrenin dhe këngën e preferuar. O të këtim djeli e prerën hana, zhuj se moni nuk bën nana, luft po bën me kapetana. Kur Ademi kësaj rrave luft dente me një amot, e me general, dhe që me kjeti zeni tyre e i pushu shupanje me zerin e Drenicës e tërë shqiptarisë. Si kurse 555 vjetë ma parë në bukantin e Lezhës, kur Skënderbeu bashkoj të gjithë prindërtarë me një luft, ashtu bashkoj Kosovën e Shqiprinë në Adem Jashari. Kur Kosova ishte para dilemave të durosh, e për ulesh, apo të luftosh, kur Shqipria ishte në krizë të themë nga luftë ndërpartijake për karrike pushtet, në ndihmë ju erdhë Adem Jashari me qëndresin e vdekjen e tij. Pra luftën e prekazm dhe rëmja heroike e komandantit legendar i dha një vull historisë sërë kombëtare e shpejtoj historinë për një shekull. Kjo ngjallje me tamosa të një opëpe beri që tërë shpirtin e qenjën turë kombëtare vrullë shumë të nxitë në një luftë të vendosur në tërë Kosovën, në një thirrje, në një flamur,
në nëthirën e kushtimin, o prite, prite, a dhe në sharin, se s'ka vdekur e kudo është gjallë dhe në balë, në flamurin e uqëkys. Dhe kështu, a dhe në sharin dhe uqëkyra, dyrena është ndrun në një figurë, dhe simbol të përjetëshëm të lirisë, që bëni që qeshtje jun të prënurët, të drejturët, të jetë përshësore, në nivellet më të lartë atë dërkumtare. Me aq, Shabanin, me Hamzën dhe Ademin, s'mund të bëjnë e pisit, ka u thirë në valetin një të marë s'këndërde që ola liftëtore.